Në këtë qetësi të qytetit, secili gjen diçka për të bërë. Nëse gjatë orëve të para të ditës nuk gjeti kohë për të kujdesur për kopshtin e saj, ato punë i bën me shumë qejf edhe pas dite. Por kjo është vetëm një pjesë e ditës së Gjyke Haziraj, pasi pjesa më e madhe kohës si shkon duke punuar me grep. Me pundores jo marrë edhe për para, du më thonë se kemi trashegim nga nana, motrat. Unë kom ditë me punu edhe ma për para, por nuk është që kom punu ku me ditë sa, veç kur unë kom pas nevoj për fëmit ose për dikon të afër më temin. Po me kalimin e kohës, pasi fëmit u rritën, na shkume në Prishtinë, ata ishin studime të dytë, unë shkova me të dy fëmit atje. Ati kisha ku ma shumë, se këtu shpia o borri, obligimet i kisha ma të noj, ati s'kisha shumë obligime, edhe fillova me punu. Fillova me shala, kapuqa, mbulesa për beba, për maksikoz, kolic. Thurje pas thurje dhe produkti final merë këtë formë. Jemi të full për këta kosha, koshat modern, po i thujmë. Po. Për tha që keni në përmasat të ndryshme. Po. Rekona se sa është e lëshme të zja Gjyke kjo punë? Sa ku për të merë, sa po e punon, sa gjatë po e punon një të tjilë? Ti për më shesë se që shpi punoj, sa me fështirësi, du më thonë e punoj. Sa është e lëshme shumë për gishtat. Për këta dy gishtat, si do mos është tepër e lëshme. Kohë më merë mjaftushëm më varet, do më thonë sa është koshë i madhë. Nëse koshat jënë matë vegjët si kur kërë, po. Këta muna për 2 mbramje ose eventualisht 3. Po thëmë që do më ngishtat, a ju shtërën më ndi pa ngishtat? Po, normalisht, normal, se ku qohë me ngjes, i kom tajen. Do më thonë jënë fri gishtat, jënë po... Një farë mënyre, po duhet këgja fort? Po, duhet fort. Duhet fort se duhet mi shtërngu. Se për milion ma bot. Kë bot kush, i mirë. Nuk ka. Ama kë leviz, mas ne është ma leviz. Po kuptan? A kër është ma i fort, është ma mirë. Do më thonë edhe rrinë ma bukur. Zonja Gjyke në vazhdimësi është në kërkim të produkteve të reja. Në këtë mënyrë ajo rrit gamë dhe siguron shumë lojshmëri të aksesorve për shtëpe. Këto që jënë të e punu, kjo është me qitë tash për këto fund viti festat që janë. Unë është me qitë dekorative të vitit të ri ose të kryshlindje ose që ka donë me qitë në to. Këto mund është gjithë konë me nëjë kandë. Shpis, mi taolin, mi nej komod, nej paradhom. Të gjitha punët e dorës nga kjo zonjë e cila mban vetën dhe familjen e saj, i gjeni edhe tek dyqani dhe baj granita. Tregona pak për punën e materialeve. Që është koja dalë? Po e shëtë që është një farë ditori, kështu me tonë nështë pak i zakonë shumë. Po që po e këta në një loj arti. Kjo është material që përra kanë përdorë të lopë, të kuajtë, mi lidhë këtu lopën, mi ngre. Po ideja ka qene granites, do më thonë dhe baj granita. Mi ka prezentu ta gjike me botë qëta. Materialin e blenë granita, nuk e di se ku qysh të kosh e blenë, pak fështirë është më gjithë, se kom këqyrë edhe unë e vetë në për dyqane, që në dëqan i kom hi krejt dyqaneve, kërkun së kom gjithë këto. Tash me plastik ma shumë. Po e për që ato këj ka fillu mu zhduk. Një farë mënyrë tash kjo, apo pretë që ka më bu një farë loj trendi, njerëz me i heqë këto shportat e plastikës që i ka në për shtëpitët të në, po, me hip, se paka shumë është
diçka e natyrës, e përpunume, si për ditari? Jo, une përshoj se ka kërkesa, dhe më thonë për deri sa ka kërkesa, presim që me pas punë ma shumë. Ta shojmë ta shmë vazhdim.